Pas një mungesë e disa mujore, më në fund ka marrë zgjidhje ngërçi i mungesës së patentave. Shkak për situatën e krijuar ishte bërë bllokimi i tenderit për prodhimin e kartonave të rinj të patentave, duke i kaluar afatet këtë herë jashtë çdo situatë normale për t'u pajisur me një karton të lejes së drejtimit të mjetit. Kjo vlente si për qytetarët që aplikonin për herë të parë, ashtu dhe për ata që u duhet ta rinovonin atë ekzistuese, dhe tashmë atyre nuk u duhet më të përballen me mungesën e kësaj dëshmie. Ndërkohë që Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor ka dhënë një zgjidhje provizore gjatë kësaj periudhe, që nëpërmjet një urdhri lejonte lëshimin e një kopje përmbledhëse të lejes së drejtimit, e cila mund të përdorej për një afat një mujor me të drejtë për ta rimarrë sërish pa krijuar probleme për qarkullimin e drejtuesve të mjeteve. Kryetari i DGS së lejeve të drejtimit në Drejtorinë Rajonale të Shërbimeve të Transportit Rrugor në Korç, Aurel Rakipa, i bën me dije se për momentin ka mbërritur një sasi lejesh drejtimi, ndërkohë që brenda këtyre ditëve pritet të bëhet plotësimi i të gjithë qytetarëve që kanë aplikuar pranë kësaj drejtorie. Në ditën e vijim do të zgjidhet shumë shpejt prodhimi i patentave. Deri në këtë moment që ne po flasim ka ardhur data 23 mars. Jemi shumë mbrapa me prodhimin e patentave, kjo për shkak të cilat varen nga Drejtoria e Përgjithshme, ne e kemi zgjidhur me një kopje përmbledhëse të cilët ne e quajmë kopje përmbledhëse. Qytetarët të cilët vinë për inovim ose për marrje patente në çdo qytet brenda Republikës së Shqipërisë me këtë kopje përmbledhëse mund të qarkullojnë normalisht. Në Korçë janë rreth 1500 qytetarë që presin të pajisen me kartonin e lejes së drejtimit, të cilët e kanë kryer aplikimin prej datës 23 mars të këtij viti.